Ja ku arritëm tek mësimi fundit. Nuk më besohet, sa shpejt që i kaluam, apo jo? Argëtohesh kur flet me ju. Ishte kënaqësi e vërtet për mua. Fytyra tuaja rezatojnë. Jemi tek mësimi 8 dhe gjëja e parë që dua të shqyrtojmë është cilat janë tre skenaret e ndryshme kur bëhet fjalë për besimtarët që mëkatojnë. Dhe dua t'ja shpjegoj qartë. Skenari numër 1 është kur ka besimtar në thojza që anashkalojnë mëkatin për shkak të zemrës së tyre të ngurtësuar. E qartë? Ata janë të imunizuar ndaj realitetit të dhimbjes që po i shkaktojnë zemrës së Jezus Krishtit. Mbaj mend një shërbejnjës të madh të Ungjillit që më pa dhe më tha që një ditë pothuajse e kishte dëgjuar Zotin të vajtonte brenda tij dhe Zoti i tha: "Pse duan njerëzit e mi të argëtohen me ato gjëra për të cilat mua më ngulën gojdat menduar? Sa të rroj, nuk do të haroj kurrë." Por gjithsesi, këta janë të imunizuar ndaj dhimbjes që i shkaktojnë zemrës së Perëndisë. Perëndia flet për këta njerëz të cilët janë populli i tij, që anashkalojnë mëkatin. Dhe Jeremia 8:12 thot, a u vinte turp vallë kur kryenin veprimet të nëveritshme? Jo, nuk ishin turp as pak dhe nuk dinin ç'është të skuqesh. Kategoria e dytë e krishterëve, dhe them të krishterëve në thonjza sepse unë nuk jam gjykatës, Perëndia është gjykatësi, e qartë? Por këta njerëz janë njerëz që rrëfejnë krishterimin. Këta njerëz besojnë gënjeshtrin se të gjithë ne kemi një natyrë mëkatare të lindur dhe gjaku i Jezusit është aq i fuqishëm sa të na çliroj vetëm nga ndëshkimi i mëkatit, por jo aq i fuqishëm sa të na çliroj nga skllavëria e mëkatit. Pra ata kanë pranuar një hir që vetëm mbulon, por një hir që nuk fuqizon. Mos më keq kuptoni, hiri mbulon. Ai fal, është i mrekullueshëm. Por hiri edhe na fuqizon të bëjmë një jetë që e përfaqëson Jezusin, qartë? Mirë pra. Pali u a thot këtë gjë këtyre njerëzve. Që të themi pra, pa të mbetemi në mëkat që të shtohet hiri, kur mos qoftë, me pikë çuditse. Ne që jemi të vdekur ndaj mëkatit, si do të jetojmë ende në të? Pra, 1 dhe 2, të dy këto skenare të para që kam identifikuar janë kryptonit. Ky është kryptoniti, mëkati i njohur që praktikohet. Po përsa i përket kësaj kategorie të tretë, ata që mundohen të çlirohen nga mëkati, e kuptoni? Duan të shpëtojnë, por i ka kapur fort ata. Nuk e kanë zbuluar ende nga fjala e Perëndisë si të ushtrojnë besimin e tyre në mënyrë që të çlirohen nga mëkati. Kur mëkatojmë, zemra ju dhëm sepse e duan Perëndin. Ata pendohen me të vërtet, por më pas bien sërish në mëkat. Fatkeqësisht, një nga gjërat që i lidh ata pas mëkatit është faji dhe dënimi për veprimet e tyre. Turpi për mëkatin e tyre i mban në atë mëkat. Nëse jeni në këtë gjendje, dua t'ju them, dua që të më dëgjoni këto fjalë të Jezusit. Jezusi tha, nëse yt vlla mëkaton kundër teje, qortoje. Dhe nëse pendohet, fale. Edhe sikur të mëkatonte 7 herë në ditë kundër teje dhe 7 herë në ditë kthehet tek ti duke thënë pendohem, fale. Mirë, pse po e them këtë? Sepse Bibla na urdhëron që të falim ashtu siç Perëndia na ka falur ne. Pra Jezusi nuk do të na thoshte kurrë që të falim në mënyrë të përsëritur. Nëse Perëndia nuk do të na falte në mënyrë të vazhdueshme. Në rregull? E pra, kjo është e bukura. Mos guxoni ta lejoni turpin, sepse më lejoni t'ju them se çfarë kanë vërë të bëjnë njerëzit. Nëse bien në mëkat, ata e ndërshkojnë veten, e qartë? E kuptoni se çfarë duhet të them? E pra, nuk meritoj të shërohem, nuk meritoj të jem pjesë e këtij grupi njerëzish, nuk e meritoj këtë, e keni parasysh? Pra, ata e ndërshkojnë veten, bëjnë vetë ndërshkim. E dini se çfarë shkakton ai? Ai largon plotësisht fuqinë e gjakut të Jezusit. Kur gjaku i Jezusit na fal, dhe nëse ne nuk e ndëshkojmë veten, gjaku i Jezusit na jep falje të plotë. Është ky skenari i tretë që dua të trajtoj në këtë mësimin e fundit. Mirë? Dhe për ta bërë këtë do të zbuloj diçka nga vetja ime, do të ndaj një histori me ju timen. Kur isha 11 vjeç u fiksova pas pornografisë. Disa nga shokët e mi më treguan disa revista. Fillova t'i shija, dhe kjo më çoi ju e dini se çfarë. Me masturbim të vazhdueshëm, pornografi, sjellje të tmerrshme e të turpshme. Mbaj mend në gjimnaz që rria e shikoja femra që i zhvisha me sy, dhe krijoja fantazisë seksuale të papërmbajtura, dhe imagjinoni që isha në gjimnaz. Pra, kur shpëtova në 1979 me vllazërinë e universitetit, unë, e dini, pijen e flaka tutje, shaja me i fjalor rrugët të pisët, nuk e bëra më. Por kjo varësi ndaj pornografisë dhe kjo lakmi seksuale nuk ishte zhdukur. Mbaj mend që kur u martova me Lizën në 1982, mendova, u martova me vajzën më të bukur në mbar botën, dhe ende atë gjë mendoj, por nuk u bë më mirë.
Më pas, në 1983-shin hyra në shërbim dhe sa vinte e bëj më keq. Në 1984, një nga detyrat e mia në kish ishte të prisja një predikues të njohur në mbar botën që quaj Lester Samuel. A ishte i njohur në të gjithë botën, kishte patur një shërbim të fuqishëm nazi në Shtetet e Bashkuara në të gjithë botën, por njëjë në veçanti për shërimin e ti qlirues. Dhe mbaj mend që ishim të dy vetëm në furgon, dhe bëjt fjalë për vjeshtën e vitit 1984 dhe unë ju hapa dhe ai më qortoj si baba. Dëgjova çdo fjalë që më tha dhe i thash, vlla Samuel, të lutem lutu që unë të shpëtoj nga kjo gjë. Dhe ai vuri dorën në kokë, dhe aty në furgon bëri një lutje shumë të fortë, por a dini se çfarë ndodhi? Asgjë. E po duhet të gjeje një njeri me një dhunti më të fortë se në jetën e ti. Jo. Në ato kohë nuk mund të gjeje një njeri më të fortë se Lester Samuel. Pra, mbaj mend, ishte vjeshta e vitit 1984. Në 2 maj 1985, një njeri më kishte dhënë apartamentin e ti për të agjëruar dhe për të lutur. Dhe në ditën e 4 të agjërimit, në 6 maj 1985, unë u çlirova plotësisht nga pornografia dhe nga kjo frym me dëshira seksuale. Ky ishte një çlirim i plot, dhe mendova. Tani jam i lirë. Dhe mbaj mend që pasi eca në këtë liri, për disa vite, nisa të përshtjelloja dhe thash, Perëndi, përse nuk u çlirova kur Lester Samuel u lut për mua? Unë e përula veten, unë tregova të vërtetën dhe i thash atij, dhe Zoti filloi të më tregonte curinë time në lutje. Në vitin 1982, 83, 84, lutja ime, në fakt, unë lutesha të paktën 1 orë e gjysmë çdo ditë. Ngrihesha në 4:45 në mëngjes, dilja jashtë, sepse gjithnjë dilja jashtë për të lutur. Lutesha deri në 6:30 ose 7, dhe pastaj hyja brenda. Dhe në lutjen time thoja: Zot, më përdor mua të çliroj njerëzit, më përdor të shëroj njerëzit, më përdor të çoj njerëzit në shpëtim. Zot, më lër të drejtoj qytetet tek Jezusi. Dhe lutesha me një pasion të madh. Kuptoni? E po aty nga fundi i vjeshtës së 1984-s, unë po bëja këtë lutje një mëngjes. Po lutesha me pasion dhe krejt papritur, në mes të kësaj lutje fryma e shenjtë më flet dhe thot: Ti mund t'i çosh njerëzit tek Jezusi, mund t'i shërosh njerëzit, mund t'i çlirosh ata, mund të drejtosh turma njerëzish dhe të përfundosh gjithsesi në ferr. Dhe unë pyeta, çfarë? Më pas fryma e shenjtë më tha: Ai tha, Juda e la gjithçka që kishte për të më ndjekur mua. Juda shëronte të sëmurët, Juda i çliront e njerëzit, Juda predikonte për pendes, Juda është në ferë. Nisa të dridhesha. Nuk po lukundesha, po tundesha me dridhje dhe po dridhesha i tëri. Dhe mbaj mend që thash, mirë, të besoj. Çfarë duhet të bëj? Për çfarë duhet të lutem? Dhe ai më tha, që të më njohësh nga afër. Dhe aty e kuptova atë ditë, se kjo ishte kërkesa me pasion e Mojsiut, kjo ishte rruga me pasion e Palit dhe Davidit, e gjitha tyre njerëzve në Bibël që e përfunduan mirë. Kjo ishte ajo që kërkonin para si gjithash, të njihinin atë nga afër, apo jo. Dhe Pali e shpre në këtë mënyrë, a i thot, po me të vërtet i konsideroj të gjitha se janë dëm për madhështin e njohjes së Krishtit Jezus Zotit tim. Do t'ju a lexoj edhe njëherë. Po me të vërtet i konsideroj të gjitha se janë dëm për madhështinë e njohjes së Krishtit Jezus Zotit tim, për shkak të të cilit i humba të gjitha këto dhe i konsideroj se janë pleh që unë të fitoj Krishtin. E shikoni, unë isha kërkuar shërbimin dhe jo të shija Jezusin ngushtësisht. E kuptoni? E pra, fryma e shenjtë më tregoi. Ai tha, ti, kur ti i tregove të vërtetën Lester Samuelit, ti kishe frikë se ky mëkat do të pengonte të kryesh shërbimin për të cilin të kam thirrur. Ai më tha, por në 6 maj, kur ti bëra agjërim, zemra jote vonte për shkak se kishte lënduar zemrën time. Tani, do t'ju lexoj një gjë që Pali ja shkruan kishës së Korintit. Kjo nuk është për jo besimtarët, kjo është për kishën. Tek e 2 Korintasve 7, ai thot, tani po gëzohem, jo sepse u trishtuat, por sepse u trishtuat për pendim, sepse u trishtuat si pas Perëndis, që të mos ju bëhet juve ndonjë dëm nga ne, sepse trishtimi si pas Perëndis sjell pendim për shpëtim, për të cilin njeriu nuk i vjen keq, por trishtimi i botës sjell vdekje. Pra kemi 2 trishtime, një është i perëndishëm, sjell shpëtim, dhe tjetri është si trishtimi i botës që sjell vdekjen më pas. Apo jo? Atëherë, po të shihni fjalën shpëtim, është si, nuk e shpjegon të gjithë tablon. Fjala shpëtim në greqisht
është fjala sotireja. Do të thotë siguri, çlirim, mbrojtje nga rreziku apo shkatrimi. Më lejoni që të izoloj një përkufizim të çlirimit. Tani le të kthehemi tek e dytë Korintasve dhe ta zvendësojmë aty, sepse trishtimi sipas Perëndis sjell pendim për shpëtim. Mos harroni, shpëtimi në sotera do të thotë çlirim, sjell çlirim për të cilin njeriu nuk i vjen keq, por trishtimi i botës sjell vdekje. Pra kemi dy trishtime, apo jo, trishtimi i perëndishëm, trishtimi i botës. Njëri të jep çlirimin, tjetri të çon në vdekje. Ku qëndron ndryshimi? Sepse të dy trishtimet thonë, ka mëkatuar. Duhet të mbani mend që Balami tha ka mëkatuar. Sauli tha ka mëkatuar. Juda tha ka mëkatuar. Kuptuat? Dy trishtime, njëri sjell çlirim, tjetri vazhdon të prodhoj vdekje. Cili është ndryshimi midis të dyve? Ndryshimin mund ta shihni në jetën e dy mbretërve. Nëse shikoni mbretin Saul, mbreti Saul, e mbani mend po të kthehemi pas, ai nuk ju bind Perëndis, Zoti e kurseu apo jo? Vjen Samueli, rebelimi është si mëkati i shortaris apo jo? E dini çfarë tha Sauli? Ka mëkatuar. Ai tha, ka mëkatuar, por tani më ndero, të lutem, para pleqve të popullit tim dhe përpara Izraelit. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org. Tani, le të kalojmë tek Davidi. Davidi bën kurrëshkelje për të mbuluar kurrëshkeljen e vet, vret burrin e saj gruaje. Vjen profeti tek ai. Shikoni çfarë i thot Davidi. Ka mëkatuar kundër Zotit. Dhe më pas tek Psalmi 51 ai thot: "Ka mëkatuar kundër teje, vetëm kundër teje, dhe kam bërë atë që është e keqe për sytë tu, me qëllim që ti të njihesh i drejtë kur flet dhe i ndershëm kur gjykon." Pra Davidi përballet. Ati nuk intereson çfarë thon pleqt e populli. Ai bie me fytyrë në tokë dhe qëndron ashtu për 7 ditë, sepse kundër teje dhe vetëm kundër teje ka mëkatuar. Kurse Sauli i thot Samuelit: më ndero mua. Ti më vure në turp përpara pleqve të vendit, më turpërove para gjithë Izraelit. Ai do të rifitoj nderin. Pra fokusi i trishtimit të tij është vetvetja. Pra trishtimi i botës thot: çfarë do të më ndodh mua? A do të më gjykojnë? A do të mbas thirrjen e jetës time? Trishtimi Perëndis thot: të kam thyer zemrën. Ti vdiqe për mua dhe unë të lëndova. A e kuptoni dallimin? Pra Perëndia nisi të më tregonte sërish ecurinë e lutjeve të mia dhe kuptova se në 1984 unë isha lutur: Zot, Zot, më përdor të bëj këtë dhe atë. Isha i trembur se mos mëkati im s'më lejonte të kryej shërbimin për të cilin isha thirrur. Ishte trishtimi i botës. Po për shkak se që pas asaj dite u luta vazhdimisht, e mbani mend se sipas i fryma shenjtë më tha: "Nisa të lutesh, a Jezus, dua të të njoh sa më mirë, dua të të dua sa më mirë, dua të të kënaq sa më mirë." Ky u bë fokusi i lutjes time dhe jo më përdor që të fitoj kombet për Zotin. Dhe kështu ku shkova për argjërim në 2 maj zemra ime vuante, sepse kisha lënduar zemrën e tij. Ky është trishtimi i perëndishëm që solli çlirim, që solli shpëtim, a e kuptoni? E pra, ka një ndryshim. Unë kam parë shumë njerëz që qajnë dhe duket sikur pendohen, por fryma e shenjtë më thotë: jo, nuk janë të penduar. Dhe i shoh të bëjnë kurrëshkelje një muaj pas kësaj. Por kam parë edhe njerëz pa pikë emocioni, por që çlirohen plotësisht. Pra të jemi sinqert me ju, tregues i pendesës së vërtet, trishtimit të vërtet të perëndishëm, nuk janë emocionet, nuk janë lotët. Kuptuat? Në fakt, puna është a ka ndryshim zemre. Apo më ndiqni deri këtu? Në rregull. Pra, le të vazhdojmë tutje. Para 6 majit 1985, po të kishte pornografi diku, më të rishte si magneti metalin. Dua të them, seriozisht, ishte habitshme se si gjeja pornografi aq lehtë. A e kuptoni? Pasi u çlirova, isha në gjendje t'i ktheja shpinën, por më pas, më lejoni të them, kur ecja në rrugë dhe shikoja një vajzë që nuk ishte veshur shumë, si ta them, që nuk është e veshur me modesti, duhet të shija cepin e trotuarit kur i kaloja pranë. A mund t'ju them se në fakt kjo nuk është më e mira e Perëndis? Zoti do që ta shoh në sy dhe t'i them mirëmëngjes dhe të mos kem asnjë pikë dëshire për të.
kuptoni? Po çfarë po ndodh më pas? Shikoni Jezusi që bën këtë deklaratë. Ai tha, do ta njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju bëjë të lirë. Ka një kuptim nëpërmjet do t'ju bëjë të lirë dhe do të çliroheni. E kuptoni? Shikojeni kështu. Mund ta çliroj këtë ujë, si? Duke e përmbysur dhe zbrazur të gjithë ujin që ka, por më pas është bosh. Ose mund ta bëj këtë gotë të lirë nga uji, si? Duke futur grushtin tim brenda dhe ta zhvendos gjithë ujin. Dhe më pas gota do të jetë mbushur me grushtin tim. E shikoni? Atëherë, çfarë tregon ky grusht? Të vërtetën. Pra tani Zoti filloi të ripërtërinte mendjen time. Apo më ndiqni? A mund t'ju tregoj zbulimin e parë që pata? Që çdo grua është një bi. Mbase kjo nuk ju tingëllon spektakulare, por ishte një zbulim i vërtet për mua. Çdo grua është vajza e vogël e një babai. Dhe tani nuk e shija më si copmishi, por e shija si bijën e vogël të dikujt. Dhe zbulesa tjetër që më erdhi, mbase disa muaj më pas, nuk e mbaj mend kohën me saktësi. Ishte që të gjitha gratë janë të krijuara sipas shëmbëtyrës së Perëndisë, që janë bija të Perëndisë, që kanë kurorën e nderit dhe lavdisë. Atër mendova. Wow. A mund t'ju them me sinqeritet që mu deshën ja 2 vite? Por tani, po të më shfaqet pornografi para syve, mua më neverit. Ajo që nuk mund të bëja, nuk mund t'a hiqa, tani më është e neveritshme. Dhe ju sugjeroj, nëse Perëndia e bëri këtë për mua, ai mund t'a bëjë edhe për ju. Dhe kam dëgjuar njerëz të thonë, po burrat janë burra. Dhe dini çfarë, duhet të kuptoni që kështu janë burrat. Jo, nuk është e vërtetë. Unë isha i sklavëruar nga kjo frymë e mishit dhe tani jam i lirë. Mos më keq kuptoni ama. Jam i rilindur. Fryma ime është e gjallë në Jezusin, por ai frymë më kishte rëmbyer mishin. Ishte në mendjen time, ishte në mishin tim. Nuk e di teologjinë më radh dhe nuk është se më intereson shumë. Di vetëm që jam i lirë. Unë u bëra i lirë, apo më ndiqni? Dhe unë zbulova fuqinë e Jezus Krishtit dhe dua t'ju themi një gjë dhe do ta shfaqe edhe në ekran që ta lexojmë të gjithë. A është e mundur të besojmë se dhurata falas e Jezusit na çliron nga paga e përjetshme e mëkatit, por nuk është e fuqishme sa duhet që të na çliroj nga skllavëria e mëkatit? Nëse besoni këtë, është e gjitha gënjeshtër. Është një gënjeshtër e madhe. Dua t'ju tregoj një gjë që Pali u a thot Efesianëve. Ai thot, por atij që sipas fuqisë që vepron në ne, mund të bëj jashtëmase më tepër nga sa kërkojmë ose mendojmë. Cila është fuqia që vepron në ne? Quhet hiri Perëndis. Perëndia thot, forca ime. Forca ime përsoset në dobësin tuaj. Iri im ju më mjafton, sepse fuqia ime përsoset në dobësin tuaj. Ajo fuqi që punon në ne është iri Perëndis. Pra po, na fal. Po, po na shpëton. Po, është një dhuratë falas. Por na jep edhe aftësinë të largohemi nga skllavëria e kryptonitit. Apo më ndiqni? Shumë mirë. Dhe për ta mbyllur, pse janë filmat me superheronj, filmat më të ndjekur në ditët e sotme? Mendojeni pak. Ato shiten, Marvel, DC Comics, duhet të them, dhe jo vetëm burrat. Më ndodh të takoj njerëz të avion kur kthehem nga Australia, Zelandë e Re, dhe kisha një grua në sedilën pranë që më tha, unë shoh çdo film me superheronj që mundem. Ajo tha, unë i adhuroj ata. Dhe ajo është mbi 70 vjeç, e kuptoni? Po pse janë kaq të famshëm? Sepse ata identifikojnë një gjë që ne jemi krijuar ta kemi, por në të cilën nuk po ecim. E mbani mend që ju thash se kisha hershme ishin superheronjt e kohës së tyre dhe ne dëshirojmë këtë gjë, por ne nuk po ecim në të. Po të shihni Supermanin, po ta mendoni gjithë Elbi është ky. Ne mburemi me superheronjt tan që fitojnë ndaj së keqes. Këtë duam. E shohim gjithë filmin për të parë atë gjë apo jo? Perëndia krijoi qenjet njerëzore që të janë zanafilla 27 thot. Sipas shëmbëtyrës së vet. Sipas shëmbëtyrës së Perëndisë. Mirë, po ka një pjesë të natyrës së ti të cilën ne nuk e përmendim. Dhe do t'ju atregoj nga Eksodi 15:3. Çfarë thuhet aty? Zoti është një luftëtar. E qartë, keni menduar ndonjëherë Zotin si luftëtar? E pra, ai është luftëtar kundër padrejtësisë. Është ajo anë e natyrës së ti të cilën ne nuk e përmendim shumë. Po të shihni Isaia 42 aty thuhet, Zoti do të shkojë përpara si një hero. Ai është superheroi vërtet. Do të nxjisë dëshirën e tij të zjarrë si një luftëtar. Do të lëshoj një klith, po një klith më thersë. Do të triumfoj mbi armiqt e tij. Luftëtarët luftojnë me padrejtësinë, apo jo? Por dëgjoni këtu, a keni parë ndonjë luftëtar që është pasiv? Që është i ndrojtur? I turpshëm? Jo, luftëtarët janë të fortë
dhe ata kënaqen në thirrjen e tyre. Jezus i tha, mishi im, ushqimi im, është të bëj vullnetin e ati që më dërgoj. Çfarë u dërgua Jezusi të bënde? Nga i që e dërgoj. Për këtë qëllim, biri Perëndis u shfaq që të shkatroj veprat e djallit. A i është një luftëtar. Ne jemi krijuar si pas shëmbulltyrës të ti. A i keni menduar ndo njëherë se përse Jezusi i tha të shtatë kishave? Kujt fiton? Ati që fiton? Ja thot këtë se cilës prej atyre kishave. E dini se si njerëzit e kanë minimizuar këtë? Ata thonë, e po, a i është fituesi, dhe ne jemi në Krishtin, nda i rjedhim ishtë bëjmë edhe fitimtar. Jo, ka edhe më tepër se kaqë. Jezus i po u thot këtyre kishave, nëse ishin tashmë fitues, përse i thot kujt fiton? Nëse lidhe me faktin që ishin në Krishtin, po është një realitet frymëror, unë jam në Krishtin, ju jeni në Krishtin, po ju jeni në Krishtin. Prandaj ne kemi identitetin e një luftëtari të vërtet, sepse ai është luftëtar, por ka edhe një zbatim në jetë të kësaj, e qartë? Pra, si mund të jemi fitues nëse nuk kemi se çfarë të mundim, apo jo? Ekziston një Lex Luthor i vërtet. Një Lex Luthor i vërtet. Ai quhet Satan dhe ka kohortën e tij. Po e dini çfarë? Ashtu si Lex Luthor nuk kishte fuqi mbi Supermanin, e vetmja gjë që mund të bënte ishte të afronte Supermanin me kryptonitin. Ashtu dhe Lex Luthor i universit është çarmatosur. Ai është plotësisht i çarmatosur. Jezusi ja ka hequr armët e tij. E vetmja mënyrë se si mund të jetë më i fortë se ne, është duke na vënë në kontakt me kryptonitin frymëror. Unë shpresoj që pasi bëm këto 8 mësime, lexuam librin dhe dua që ta theksoj sërish se është shumë e rëndësishme që ta lexoni librin. Pasi shumë gjëra nuk janë përmendur. Është shumë e rëndësishme që ta lexoni atë, që të merrni për vete një urinë e Perëndis, që të mbani qëndrim të fortë kundër këtij Lex Lutheri apo korave të tij kundër jush, që t'ju bëj të nënshtroheni kryptonitit, sepse më lejoni t'ju them, ai bën këtë gjë, ju tregon për fitimin e menjëhershëm, por jo pasojat afatgjata. Dhe mos e besoni më këtë gjë. Unë besoj se si rezultati këtyre mësimeve dhe leximit të librit, ju do të mund të mbani qëndrim më të fortë dhe të dalloni kryptonitin dhe të luftoni kundër tij. Ishte kënaqësi të isha këtu me ty Justin, me ty Medi dhe me ty Arden dhe me ty Brooke. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që fola me ju. Dhe tani le të lutemi. Me besim se Perëndia do të na çlirojë. Atë në emër të Jezusit lutem për çdo burrë dhe çdo grua që na ndjek. Zot, në frym nuk ekziston koha dhe as hapësira. Tani prania jote është në atë dhomë me ta. Dhe unë të falenderoj shumë atë, që fjala jote thotë se ti punon në ne për të kryer vullnetin dhe dëshirën tënde. Unë i drejtohem forcave të errësirës që kanë mashtruar, i drejtohem kryptonitit që ua ka marrë fuqin motrave apo vëllezërve të mi. Unë e thyej fuqinë e tij në jetën tuaj tani. Dhe unë lutem për ato forcë në jetën tuaj, që të largoheni nga ajo që ju ka penguar. Unë i lidh në emër të Zotit Jezus Krisht fjalët që janë thënë, që ju kanë mbajtur në skllavëri. Unë çliroj në jetën tuaj tani vajosjen dhe fuqinë e Perëndisë që të mund të mbani qëndrim dhe të largoni këtë mëkat i cili na rrethon kaq lehtë. Unë lutem në emër të Jezusit që të largoni nga këto pesha dhe këto bara që na rrethojnë dhe të ecni në fuqinë, në praninë e fuqishme. Të fuqishme të Perëndisë së gjallë, që të jeni superheronjt e vërtet të këtij brezi. Ju bekoj në emër të Jezusit. Atë, lutem për mbrojtjen tënde. Në emër të Jezusit, amen. Amen.